Ndëruar të lëshikues, mirë se vini në këtë intervistë speciale, ku ti do speciale, për arsye se edhe musafiri jonë është special, biseduhet për akademik Fetih Mediu. Profesor, mirë se erdhët në studion e televizionit Pologu këtu në Tetov. Mirë se u gjej, edhe urime e punë të mbarë. Është kënaqësi që ne sonte ju kemi musafir këtu në studion e televizionit Pologu, emisioni cili transmetohet edhe në televizionin Uskana në Kërçovë. Arsia që unë desha që të kemi musafir në studion e jona për në televizionet Pologu dhe Uskana, është që të lasim rreth disa botimeve që ju edhe i keni bërë gjatë vitit të kaluar dhe thonë që vitit që shkoj 2019-ës. Po para se të kaluam dhe të lasim rreth atimeve librave dhe më kishtë interesuar, sa botime keni deri tash, profesor? Po, si të filluim nga viti 1983, që kam bërë botimin e parë me poezi, për këthim ka qenë, me poezi së arabe, janë 40, 40, 81 botime që janë veçanta që janë, deri tash që janë. Dhe thonë, lexuesit, në përgjithësi, i kanë 40 libra që ju i keni botu, dhe thonë, një fakultet të kryush i ka 40 provime dhe thonë 40 libra, ju i kini shtyp dhe sot i kanë lexuesit. Sa ka qenë vështirë? I kanë vështirësit, harrohen me kohë, se cilja ka vështirësin e vete, fillimi ka qenë më i vështirë, kemi pas ma shumë mungesat literaturës, ma shumë mungesat të bashkëpunimit, të rjetit bashkëpunëtorëve, me kohë, në disa janë përmirësu, më thonë ta është një gjendje tjetër ma mirë në krasim me fillimin. Kanë qenë do pengesa, unë ta është dëshërët i qujtë vogla, sepse njeriu kur fillon të punoj një punë, do t'i eliminoj të gjitha, mos pranoj asë një penges. Se nuk është mirë më anku shumë në pengesa, pengesa te kalion me punë. Edhe unë ta është pëthuj se i kam harru ata që i kam, që ka kam pas gjatë asaj rruke. Duke pasur parasysh se ju përmend vitet e 70-a keni filluar që të merreni, ka fundi viteve 70, ashtu? Po, që është e drejta, unë kështu në periodik, e kam lënë vitin 71, atëherë kam botu një përkësim. A fillimi vitin 70? 1971 është, botimi i parë, dhe më thonë një përkësim nga letërsia arabe. E në 1983, fillohëm me botimet e veçanta, e prej viti 1983, tash përmendëm vetë botimet e veçanta. A prej viti 71, në për periodike në për ata, kam punu, kam botu, gazetat të përdiqme, të përjafshme, të përvjeqme, se disa revista ka ndarë rralë, ka dalë, për shembul Kosova, dilte njëherë në vjetë, gjurëmi dhe rëpërnologjike, gjithashtu, po Flaka, Jehona, Rilindja, Zër ishën ma të shpeshta. Unë prej 71 ishë të logaris, në të vërtjet 70 për 70 ka qenë një kontribut, prej 71 ishë kam qenë ma të e për i ky që i angazhuar. Arsia që pse desha në fillim me mbet pak në fillimet e shkrimeve të juja, është edhe aspekti teknologjik, se vështësi që kanë qenë atëherë shkrimet me maqina, jo me kompjutirë, si që është tash dhe thonë, ka qenë një sakrifis në vete. Unë tash shpesh e përdor këtë shprehje, po të mos ishte që këj kompjuterin, po të mos ishen këta mjetët që i kemi tash, nuk do të ishen 40 libra, do të kështë mërë 4, ose as 14 nuk ishen bërë, sepse unë një 90% të punës dhe teknike e bëjë vetë. Metër dhe më thonë vetëm një 10% punë që s'mun i kryu, me pas qenë me maqinë, me ata që duasht atëherë e përmenet, që me drejt e përmenet, kjo mund ka përcjellë diri vitin 2000 gati, edhe pse kompjuteri ka fillu 92-3-shin, 4-shin, ka fillu të përdoret, unë tek dikun të 2000 që ka fillu të përdor kompjuterin. Ashtë një ndimes e madhe kjo, se ajo puna maqinës, puna korrigjimeve, se cili libër ka përcen ka 2-3 herë në përdur, se cili që bën libër. Edhe unë personalisht 2-3 herë të aprishisht edhe të bëjsh prapë, me vaci një shkrimi si ishtë atëherë, qëfte harrume.
po duhet me pas parasysh me e qmu punën e librit, punën e autorit që ka punu atëherë, jo me në qmu këtë tërse dhe tash ka problem, po me e dit një fravletë me e dhanë një rëndësi, me e dhanë një të qmuhet ma lartë të qmuhet e. Tash me të vërtet është një ndihmë e madhe që me kompjuterën, me këta i bojmë disa punë, shumë punë i bojmë ma lartë, i bojmë edhe ma shpejt, edhe ka darë sotit tash kemi kujtja bojmë se opinioni i pret edhe i bojmë ma shpet e janë në dur të opinionit. Profesor, a mund të thoni se e të vërtet që në shumë tituj jeni nga të rallët që keni 40 tituj me lexu, do e thonë vetëm tituj dhe thonë ti merë 10 minuta jo me shkrujt. Qëfar në stimulon të për t'i shkrujt gjithë ta libra? Ku e gjeni do e thonë atë stimul, atë energji? Me që e kini qenë edhe të angazhuar si profesor, dhe të nuk, kini qenë që e në marrë të më shpe. Kjo tashë, falemdere që mi kujtonë edhe mi hapë disa shtigje kështu, po unë nuk du zgjatëm shumë në ata letimetet opinionit i vjerësoj, por vullneti më rrinë gjithë shka vullneti, me vullnet pohën gjithë shka. E tashë, në një farë më njënë, kështë një farë infektimi, të ne që meremi me lapsë. Kur fillon të bojsh 1, 2, 3, më ndemë mëti nuk më nëshme me ne duar kryqe mos të lëvizish ma të qenë. Edhe me ata i te i kalon të gjitha pengesat. Unë nuk di ndoj motiv të veçantë, kam pas edhe obligim kam pas. Unë kam marrë për obligim edhe kam pas obligim. Në rrath parë për studentët. Në arsim kam punu 38 vjetë, më thënë gjithë konë. Një vjetë kam punu në institut kështu për kullumtime, studime, kështu të institutëve. Ma dhe kam kallu në arsim, edhe që thasha i infektimi dhe detyra kjo, për studentët dhe të me punu, të apesh material, edhe ma dhe të dish ka të lypish. A infektimi është që se cili një farë mënyre me i botë si së mundje që të punuaj diqka. Mu që ajo më ka shtyn, dhe më thanë a infektimi fillimit, bona një liber, ma dhe mas një kohë si shpet, edhe atëherë ka nda si shpet. Në 83-shin poezia arabe, 84-shin kam bëtu sa një ferashrin, mandim më 86-ën, një të vërtjet 85-ën për këtimin e Kur'anit, që mos i numëroj tash, veç si shpet kanë shku vargë. Edhe, kom pas kohë, mandej, kem pas, të gjithë e kemi pas atë farë periode që kemi kalju vitin 90-99, po edhe atëherë, kretë nuk e kam lanë pushoj. Unë punën time se kam lënë përshuaj i kretë, dhe më thonë, është zvogliu pak aje hovi, po gjithmonë kam qenë në rrjetha, dhe dashtë i zoti që me im rritash, edhe titu që janë bënë 40, thetër si të rralë, mund që janë të rralë, edhe këtë du të alije për tjërë, po i vetëmi nuk janë, ka dhe ma shumë se unë kam bënë, ma shumë se unë, e tash, unë a ka mund me bëmë ma shumë, a i dhe nuk e di, jam përpjen, bëjtë që ka mund. Së më përqion një sen që e përmendet me që ju kini qenë, thëtë 38 vite që kini punu si ligjerues në fakultetin e filologjikë, dega e orientalistikës, edhe i kini vendosë, do të kështë e thonë një obligim vetë vetës që të mereni me shkrime për studentët që ju i kini pasur. Po, qësërisht për studentët, ma ndje edhe për opinione më të gjërë, kështu që nuk do të kjera studentët. Me që edhe si njëri si profesor, do me thonë, në universitet, ne sot kemi profesor universitet, asë një tituj nuk e kam. Si të këshit komentu u këta? A të të këshit stimulu u diqka që të filluen shkruen për arsye se ligjeruen me librat të dikuj tjerëve? Po këtu njëherë, sugjerimi jem nuk e di sa do të vlej. E para, se cilë që vendosë meret me arsim, do të marrë pak një infektim të aket që të kryojnë arsim, jo vetëm të marrë rogën. E dyta është, më ndej, sistemi rendi, zingjiri shoqërorë, të kyqet ma tepër, të ndihmoj. Ndihma shkonë barabar, sa me stimulim, aq me masa. Mosat janë këta, kanë qenë universitet edhe në kohën time, edhe ta është janë mduket në për letra janë, që t'i nështrohen asaj procedurës e rizë gjedhjes, që në qëse mbrenda 5 viteve nuk ka botu asë një sen, nuk i vazhdojt mandatin në atë profesionin, e ndronë profesionin,
Kështu ka qenë, dhe kjo ka qenë shumë rregull. Edhe të unë nështë ta mund këtë dikua jo pak, se do kushte që i këmi nazumë neve do kushte shumë të vështirë, po të mësishte që kjo i farë kërcnimi, e kisha lanë edhe doktoratën, i kisha lanë edhe punimet tjera i kisha lanë, edhe kisha vazhdu të merën me qështjet ekonomisë e tjetës time. Mirë po, që, është një që më ka shtyjnë, sepse po të mëse bëshë doktoratën që atë kohën që i kishe, unë shë hapin për zgjedhje, rizgjedhje të tjerë. Këta mosa që i përmendet janë me të vërtet në kohët fundit flitet shumë për këta, nuk di sa punohet për t'i përmirësu. Nuk e di sa punohet. Ka botime që bojnë për revistat, që i obligon ligji, por mund të them me plët përgjësi se kemi profesor, asë një libër nuk e ka, a është profesor universitar. Ka, kjo është defekt i madhë, kjo është e metë e madhe. Edhe mandej, ankohemi, thome, nuk ka rezultat, nuk ka studius. Ku kanë studiu ata? Kush i ka mësu ata? Dhe më thonë, nuk ka studius aty ku nuk studiusin, nuk mëson prej studiusve. Por bën stajin, merë diplomën, edhe mandej, varsisht nga rjeta që e përdor, kjo është një plakë për të cilën unë ma pak kam nështë kompetent me folë, por e kam një farë drejtë dhe kam një obligime edhe unë të ashtroj, sepse kur flitet shumë që ka dekadencë, ashtu thot tash, unë nuk dëshirët atë që uja ashtu, po thot ka ra, arsimi ma por se sa të ka qenë para dhe djetëve. Pse ka ra? Po ka ra se e kemi lishu një e ka ra. Ne e kemi lishu të bivet, se nuk bivet e. E kemi lishu. Këtu tash, me ata elementet stimulimit e të përgjërsis ashtë njëtë merë institucionet, i përmende, me arsye, i përmende që atë duhet, kush duhet t'i shtyjë, t'i stimulohi. Duhet stimulime, duhet t'jepet edhe stimulime, edhe shpërblime, edhe përgjërsia. Fatkesisht, unë nuk jam i knas me këtë farë mënyrë se si shkonë. Bojmë luft për stimulime, për përgjërsi, kur vjen, gjithmonë i hikim përgjërsis, që edhe përgjërsia në takonë. Këtu në takon edhe përgjërsia, në takon më dhe dhe merita t'i dajmë bashkë. Jo vetëm për merita, për bajrat, unë, për përgjërsi ti. Po nuk shkuan kjo. A me ndonë, profesor, se du të kaluem në qëllimin e thiresime në këtë intervist, a me ndonë se vetë përgjërsia mungon tek profesorët në përgjërsi në arsim me që ra, dhe thonë fjala, prej këtik botimet, thonë dhe mblindi si pyqe që ta bëjë se ju kini dasht që të ofroni studentve që të mësojnë në drejtimin e juaj, kështu që, dhe thonë, a është një mos përgjësi personale që tullet se cili për atyme, dhe njësa i ka thonë vetës profesor me umor me shkrim. A çdo gjë do të me sankcionu me liqë për me detiru që të bojë diçka? Do të me fillu të kjo personalje. Unë me ndoj që mekanizmi ma i mirë është, do të me fillu të kjo përgjësia personale. Pa përjashtu përgjësin kolektive shoqërore, sepse ka shumë rëndësi dhe kur vjen kryt. Po ta filluim për të personalje. Të gjithë do të ndinë atë obligim, që e ka obligim personal të apoj punë në arsim, apoj punën e arsimtarit edhe natyrisht në universitet duhen tekstet për në shkolla tjera kanë tjera programe. Mirë po mëndej, kur ndërtojt e sistemi që dilin kryt një shtres, dilin kryt, dilin si përfaqe, që nuk e tim të aqmuj punën, atër e merë atë, si me thonë, e merë atë, mos i thonë dënim, po më merë një farë shpërblimi, se e kështë problem është tash, e i keqë janë shpërblim, po merë më shpërblimi keqë, merë atë, në aspekt negativ. Shkurtimin shkurtohat e. Të dy palet do të merret, apo unë filloj të fillojmë nga ajo personalje edhe mandete kolektive, sistemi, sigurisht ka sistemi, se në disa punë personalisht nuk ndreqen. Sistemi do të ndreqen, po sistemi ne ndërtojmë. Profesor, a menoni se kjo mund tjetë një trend i globalizimit të kështu që do të kaluën shtetet e tranzicionit? Për shumë, një kohë ishte Bulgaria, ku ndjonim ne se shumë kohadra për këtu drejtoheshin e që për të kry studimet dhe të gjithë në këtheshin me diploma, sot e që të dikun bo një prerje, ta shaj kalonat Macedonia, Kosova, Shqipria. Po mirë, ta shë më qitët pak larkë,
Unë një farë mënyrë insistoj kështu, pse nuk mësum ne nga ajo shkallë që e kanë kaluar ata, mos bim të njëjtës rrugë, sa është e vërtet, po unë nuk e falë kitë që me thënë, jo, koha të tranzicion, tranzicioni nuk është gjatë 50 vjetë. Unë për tranzicion, për mendimin tim, për pa një time, kam mendu që kur kryet lufta, 4 vjetë, 5 vjetë, 6 vjetë, 7 vjetë edhe në stabilizu, fatkeqësisht nuk shkoj ashtu. Pse nuk shkoj ashtu? Edhe tash kjo që përmend në ju, kjo që përmend në ju, me të vërtetë nuk më gjej përgjigje asaj. Ka kalu, kjo ka kalu Bullgaria, kanë kalu ato dhe me të vërtetë ka ndodhur ashtu. Pse? Pse se kanë rënë krizë stresa e arsimit edhe për një sumë shumë të vogël para, shka thonë për diploma, çka ta firmosun. Vetë që ti, sa ka qenë e para pa me që që kanë pasë. O shumë e keqë ajo të ndodhë në arsim si do mas. Gjithkun është keqë po, si do mas në arsim. Sepse në arsimin e të qujtë keqën ma të madhe, e të qujtë kur shpishët arsimi. Edhe mira ma madhe është, kur përparon arsimi, të gjitha fushat tjera vinë në regullë. Sepse në arsim, me mësim merët, lumë në të vërtet merët marsia, të shkuj puna në baharë, me mësim, me dije, merët zhvillimi ekonomik, me dije merët ngritja kështu të që me thonë përgjithsis intelektuale, me mësim merën. Pa mësim, këtë që kujnë të poshtë, vështë me materializim me ata 100 marka që kanë qenë atëhera, 100 euro, që kanë shku, s'kanë fitu kur gjonë, veç kanë uvë, o më shëqëri që kanë bodë donë, po në fund e tërë shëqëria ka përgjithsi, për me ndimin tim e tërë ka përgjithsi. E ne, unë të shkitë nuk e pranoj që njëtës rrugë, e kam pësu ata, të njëtën ta provojmë edhe ne. Kemi pas mundësi të mësojmë. Disa herë është mirë me shiku ku është keqë, mësysh prej asaj që mësi bishti asaj rrugë. Ku është mirë, është ma vështirë, pa po përpi që të shkojsh asaj rrugë, që është ma vështirë, po është ma. Nësër, universitetet private bon në shkatrimin e vetë, për shenë ne kemi Macedoniju nuk du të përmes me emra, por për fatë keqë kërqova, i dim shumë kuadrë që janë të inkuadru dhe për disa institucione shtetërore lokale që shkuen në universitete private dhe i din të amëm kohën se kur do diplomuë që nuk do të nërësim tash me di tre vit e pare se më 2022 nuk do t'jesh ashell me fakultet ose me magistratur. Sa do t'jashojmë shërën tash ne si qytetarë, thonë si njëre që do t'kimi njëse nevoja ta të dajnë në fatin e juën. Fatkeqësisht, stemelimi në universiteteve private e kam vlerësu që është fillim negative. Pse se nuk është në pështet në universitet për dije. Ashtë keqë përdor një farë momenti, kështu me thonë historik, që o kriju një farë kaosi edhe për të përfitu, fillu në universitete. Unë jam që ditë, tash nuk e di sa kanë metë se tash, e lash mos e voqa dorë, sepse edhe me luftu një punë, vetë nuk mund të luftesh, duan argat. Unë argat nuk kam pas, me fojtë sinqerisht. 30 universitete t'i ketë Kosova, unë i disha 5-16 në qëta vitet fillimit. Kur mi numrun, 30 universitete t'ash atëherë për në spatë ka Kosova universitet. E kam fjallin për Kosovën, tërse aty e kam kalu jetën, kam kalu punën, e kam punën, edhe ma shumë kalim. E njëtë asmundje, kur filloj Macedonia të bëj fakultete, unë jam shprej atëherë, po jam shprej ku kam pas mundësi unë. Nuk ka fakultet në gjithë katundë, nuk ka fakultet në gjithë 10 km. Asë shkollë të lartë nuk ka në gjithë 10 km, në qëse dënë të kesh sistem, në qëse dënë të kesh arsim. Fatë këtësisht edhe Macedonia që ashtu e pësoj, hapi fakultete në përgjitha se ishte qytetet. A ishte një farë mënyrë të ashtë, si me thonë, dikush për pika politike, dikush për pika materiale, edhe u bashku në këta du interesat të ashtë. Njani kishte pozitën politike, gjeti kishte pozitën materiale, edhe hajtë bom një fakultet, një në Kërçov, një në Struk, një në Ohër, një të Toveles, një në kuj bom Kumanov, nuk e di sa bom, po unë atërë kam thonë që tu e kini gabim. I kam thonë do mendimet mija, si kanë digju kërkush, sepse nështë atë duhet të një profil
Po, atëherë si u informova unë që profili anglishtes, profili i Fakultetit Juridik Shkencave Drejtësisë, në çdo qytet këta që i përmenda unë, nuk është e nevojshme, është e dëmshme. Edhe dikur u paguajt ajo, tash janë reduktuar me sa aty, po... Reduktu shtetërorët, po metën private që prodhojnë diploma, jo po. A koma vazhdojnë në private? Private, po. Dhe thonë sistemin ma tepër, tash sistemi arsimit ka ra gjithkund që përmesin, po ka një kontrol në këta shtetërorët, por private Vazhdojnë hala ashtu. prodhojnë diploma. Dhe thonë njerëz vetëm me diploma, për fatë keqë jo me dije. Në Kosovë më duket mu që janë reduktu edhe privatet janë ngushtu, është ngushtu ajo, për nuk e kam Jo, përcjellë këtu shumë. alan, në Maqedoni nuk u mbyll asnjë universitet privat që o hap dhe vazhduan që të jenë në një farë forme si lloj fabrike për njerëzit e partisë dhe nevojat e Për tyre. katastrofën e Tash arsimit, edhe po jo domethënë. tash do në një kurrë që se caktohet për drejtor, është me shkollë të mesme, ata i gjojnë mundësi që t'i bojnë një shkollim të lartë që të emnët e dhe drejtor kemi raste të plota, tash ne nuk do t'i përmesim edhe me emra, por janë raste që neve në dëmtuen përgjithsi si shështi. Kjo mjafton, nuk ka nevojë me emra, po kjo mjafton që e hapni ju, që është një çështje, kjo shoqëri duhet ta vë gishtin te koka. Politika edhe sa në të duhet, profesor, të ndikuem, me që për fatë kështë të universitetet i ma njërzit e politikës? atë që nga ka tru punë edhe ma keq. Politika duhet bëj punë në politi, politika shef gjënat globale, por nuk përzirë në këta. Ta shtë se politika o përzirë në arsim që ta Se në drejtu edhe jo. arsimin, atër e paska e shkatran, e shkatran. Jam Nuk bashkë spas. ka koment për ato. E vetë një do t'ishte që se cili që e bën ato le me nduj mirë se një ditë do të përgjigjet të dhaj. A shoqëria pagun, po shoqëria ma në fund shoqëria i kultivonin zjera dhe ata. Në një farë mënyrë shoqëria në ndimban. Se po qëtë shoqëria të ke shkallë të vetëdijshme në shkallë pak më të naltë, sepse tash ne mëse zgjatëm pak si te për kështu, po aty nuk duhet me 51%. Mu kjo farë norme hiq nuk më flenë. Thot, unë i kam 50 plus 1, unë jam, jo nuk jeti. Kur ti kesh 60, 70, 80, atëherë jeti. Po me 50 plus 1 nuk je. Këtu është një kesh përdorim, një, si me e thonë, një farë mënyrë, është një farë parametri i vunë, jo drejt për mendimin tim. Po, vesh që jam marë anën pak, që jam marë anën pak për të ndonë kështu, se kur vjen për qashtu për një për dy, Në vërtet, situatë Të shpresojmë, profesor, se do zgjidhet. Do të filloj që ti vendoset, do e thonë, një prerje kësaj katrahure që është kriju në arsim, që atë që e thatë ju, dame nuk dinë se kush mund t'ja shofi në fund, për arsye se mund të mendoj se ke ndonjë mjek që mund të kryj në atë formë, po mund nëse ti jesh pacienti aty të bashkëtit dhe sa nuk dinë se kush në cilët duar Dish, mund po. të bi, mund të bi, ju falënderit, tash nuk mundeshim që të ikim dhe të mos flasim nga ju si një person veteran i arsimit të lartë edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, që të mos i prekim pa këta punë, për arsye se është si aqë që dhëmballët, do të thonë shkon gjuha aty, ku dhëmë dhëmballët dhe realisht neve nga dhëmë, për arsye se rrisim fëmije, familje, gjithë që duhet kaluan në përmjet të sistemi, do të thonë që se nuk ndreqet edhe domen e kemi edhe si familjar, por edhe si shoqërinë përgjithësi. Ashtu është, ashtu. U takon gjithë dhe përgjithësia, e ju mirë bon që i hapë disa gjëra që nuk kisha menduar që edhe është mundësia, sepse neve të ke fundit pak kush në ndigjën, po të në ndigjën dikur. Kur të binë në atë gratë, se do të binë, shoqëria, në qëse nuk zhvillohet normal dhe dikur i pagun. E po ne ta si të të një prerja mund bëhet, nuk binë prej qivre ata prerjet, ata duhet në ndërtimi shoqërisë. Unë e kam asprejë, si pak nga pak do të në mushet me një, do të binë të mi që nuk shkuan kështu, po kur Profesor Fete, ju gjatë vitit 2019 i keni dikun të 5 botime të mos gaboj, do të kështë dash që për shdo botim ne që të flasim shkurtimisht, më duke ishte interesu për një libër që e kini ju transkriptimin e ABC-ja
Abeja Shqip, që keni titullu, si u lindi ideja për këtë libër që të bëni transkriptimin e këtij libri, në çfarë gjuhë ishte i shkruar origjinali? Abeja është një libër shkollor i vitit 1978, në vite shumë mos kapëm se edhe lëvizin pak vitet, po është i vitit para alfabetet, ose barabar me alfabet, kur është vendos alfabeti manastiri. Recep Efendi Voka, i Tetovës, sepse ashtu në shkrujta i kalkandelen li, Recep Voka, ka qenë mifti i manastirit, njeri me shkallë të lartë të arsimit, edhe ka bo një abetare. A i ka bo dhe dy libra tjerë, me të cilat unë kam punuar me dy tjerat, po e kemi punë të abetarje, të apeja. Libri është i shkruar me fjalë shqip, po është i shkruar me shkronjat, kanë qenë natyrisht, sultanati Osman ka pranuar alfabetin arabe, ka modifikuar dhe i thomi në shkrimi periudhës osmane. Ka qenë i shkruar me atë alfabet, u dedikohet në nxënësave të fëmijëve të fillimit, për fillestar është, edhe unë nga ajo kurreshtja që me i dalë hakut, me asi borgjin edhe Recep Vokës, sepse ai për brezin e vetë e ka bënë. Po unë kam dëshirë që me u tregu që edhe këta të shoqmit ta dinë që edhe ata të para nesh kanë bënë një përpjekje për sistemin shkollor. Për që ata nxënës që atëherë nuk kanë ditë latinicë, nuk kanë ditë qirilicë, por kanë ditë në tre kontinente, është folë edhe në shkru, sultanati Osman, prej Azije, në Azi, në Afrikë, edhe pjesërisht në Evropë, në tre kontinente. Voka ka bo një AB, edhe i ka thënë, AB jashtë Shqip. E ka bo për qatë pjesë, për qatë njërës, për qatë afrikë. Unë më kanë zita ajo dhe kur më ka ranë, duar kam mendu, kom pasu e kam mendu dhe që më brini që në 2018 edhe të botohet, u botua bon një pjesë për qarqe kulturore, është ajo se nuk e ka atë funksionin... Për është edhe dokument historik dhe të qëtëtoa. Funksionin praktik nuk e ka, mirë, po për historik, unë mendu që i ka shumë rëndësi, pak e kanë qëmu, për jo sa duhet, se i kanë dhamë pak hapsirë. Pak kanë përdore dhe kjermat të tjera, dhe thënë nga jashtë të gjuhës arabe, për të mbushat fondit, do të kështë thonë të gjuhës shqipe. Po, kjo, je mundu aty të shumë, nuk e di sa ka arsye. Njëherë, Turqia, kërë ka marrë alfabetin arab, i ka shtu një tri kjermat vetat, që nuk i ka në arabishtja, P, Zh, edhe një 2-3 i ka shtu. Kure ka marrë tash Recep Voka, a dashti shtu edhe L, a dashti shtu edhe E, a dashti shtu edhe C, që nuk i ka asë Turqishë, nuk i ka asë Arabishë, të mu thënë, kë i ka shtu ata. I binë 6-7 që në aty ta shumë që i ka shtu, ka formu shkrënjët veçanta me stilin e Arabishtes. Edhe i ka spjegu që i thotë, kjo Shqip, ashtë ka marrë shembol në Shqip, se si do të thusht i rruga, si do të thusht lomba, si do të thusht dzica, që i ka formu fjallet. Kjo ka bënë edhe një përshtatje tjetër, për atë nivel, për atë kohë që qënë të afrëta. Trajtohet, e kanë trajtu si autor alfabeti, nuk mund të trajtohet autori alfabetit. Po e ka shtu, ka kontribut në alfabet, se autorët alfabetit në bastë të këtë libri, profesor, sa me ndoni se ka bo një përpjekje momentale të kohës që të përdoret gjua Shqipe me shkronjat arabe të cilët ata i ka ditë për atë moment dhe i kam pasë. Unë ashtu e mendoj, është kontributi ati, sepse atër ka filluar e lufta mes latinicës edhe arabicës. E tash ku me ditë tash unë në të rethana, nuk jam se lu shumë, po përmendimin tim, edhe që ka shkrujt me shkronja qirilitke, po atër nuk ka pas fartë. Në të vërtet, ka shkrujt me disa girma i kam përdur qirilitës, ama fjallet Shqip, se ka 904, 903-904, ka libra që janë të shkru me tekst Shqip, po gjysa shkrujtë që, jo gjysa mos e te prova, po 1004 të shkrujtë janë qirilike, ose janë greke, e tjera. E tash, kjo është thjesht, kretë është arabe kjo,
Kjo është krejt arabe. E sistemi të perëndërisë osmane është përpjekje, mund të ketë qenë edhe një farë rivalitetin mes të atyre. Kanë shkruar disa historian të arsimit, i kanë trajtu këta qeshën, nuk kam dhënë shumë në ato, sepse për mendimin tim, tash, pas asaj kohë, ka rëndësi që kush ka punu për ngritjen e shkollës së fëmijëve të vetë, brezit vetë, të fëmijëve të popullit vetë, të dy palët, edhe ata dhe ata. Unë aty nuk shoh arsye që me i vunë kundërshtim. Qështë të dite, tash për të evoka, dhe të përmendë unë edhe një element, se se di, a kam përmendë në i herë. Unë mendimet e evokës i kam përpunu në vitin në 76, edhe janë mbyllë 76 në shkollë, edhe në vitin 91 janë botu. Pse se vetë që voga ka pas një vit vume, që është antikomtar. Ja kishën vunë stresat politike, atër ja kishën vunë, a unë nuk e disha që i kanë vunë atë vijë. Unë i mora mendimet, i përpunova, se mendimet është një vepër tjetër e vokës, e të njëjtës kohë është, dy vjetë kanë qartu në mest. Edhe është shumë e rëndësishme, gjysat e tovës po thuj se e din për men që e din mendimet e vokës. Bile i kanë thonë me vlut i vokës, me vlut nuk ka qenë, po ata kishë mësu vargjë ashtu, është një libër didaktik për ngritjen intelektuale të fëmijëve. Puna të repërpunova, jë mbetë qarë shumë redaksi, pas një përgjegje, më pas një vojnë e mora vesh që nuk bon ka për lexim vokën me shkru. Po jë mirë, u bon si u bon, kryesor, jam nuk pata një farë, si me thonë, një farë reperkusioni për ata. Unë e bona, ma të vullnetin ti me bona, atëse me ndoshën që i duhet me bona. Ajo heshti, që ashtu 91-shin u botu, ma ndim ranë se u botu, ajo opinioni i kishte edhe këta tjera di dinte. Edhe janë nisën, a ke pa, kita a ke pa, atë Ilmi Halin, unë s'kam ditë për Ilmi Halin. E pashë Ilmi Halin, e punu me dhatë, me dëmi që punu, u botu me dhe kitë vetë më ndej. U bon, po që kështu ka qenë e rrjetë, kështu ka qenë. Besoj, një libër tjetër që keni ju është për letërsinë arabe. Çfarë përmban ky libër i cili është i botu në vitin 2019? Kjo në fakt 2019 është bërë i botim, se është botu ma herët, të 2004-2005, po ma shkurt është i dediku për studentët kjo. Ka disa vlerësime të autoriteteve të letërsisë arabe, edhe unë i kam përkthyer ata studimet atyre. I kam bërë një qasje, kam një dy artikuj të mit që i kam trajtu unë, qjetrat janë të Taha Husejnit, janë të Nexhahattarit, janë të Avadit, janë disa autorë të cilët kanë shkrujt për letërsinë arabe. Unë i kam përkësivjo dhe i botova atëherë, 2019-ën, kjo ka hynë rentar 2019-ën, në basi u themelu Instituti për Studime Orientale, që është Instituti Rijër në Prishtinë, e pa në të arsyshme që me bën një ribotim për nevoja studentëve, sepse prej vitit 2004-2005, kër e kam bën botimin e parë, është harqu, është ribotim, edhe kam përgatit pak ma mirë se atëherë, edhe është në duar të studiuzve të studentëve. A ka edhe aspekte krasimore rreth autorve, me që thatë se kini shumë autorë që kanë shkruar për gjuhën arabe? A ka, po unë kam zgjedhë vetëm disa prej atyre. Edhe nuk e kam qas aty sistemi që e thuni. Vetëm ti mund të lexuesit, jo lexuesit mund të shohin vetëm për se secili autor mund të flasë domethënë në këndvështrimin e vet mbi gjuhën arabe. Po munden, aty ka studime, unë atëherë kam vlerësuar që duhet studentëve për dramën arabe, për poezinë, për prozën, për periudha të ndryshme. Janë një studim është aty vetëm për letërsinë e Palestinës, për poezinë e Palestinës. Edhe e veçantë më ndej është për letërsinë e për prozën e Egjiptit, sepse unë nuk jam marrë shumë me letërsinë, po më kanë nxitë edhe interesimi studentëve, më ka shtyr që e kam përpunuar atë e ja kam afruar. Ose ka dallime mes gjuhëve regjionale? Ka, po kështu ka një fat i botës arabe është ky, që kanë mbi, dhe më thonë, atë kulmin e kanë Kur'an. Fati i Kur'anit është që e tër bota arabe ka një gjuhë letrare,
ka një gjumë kontare, por dialekte regionale që e përmendet ju, pjot ka. Aspekt shkencor bisedoj. Po, po jo ka. Për aspekt shkencor bisedoj, sa mund t'je dhe thonë, është unifikume. Po, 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 po. Këta dialektet i kanë zhvillume, edhe i flasin, me i shkru ma pak. Po kryesorja shtypi, edhe televizioni, edhe mjetet tjera që hynë tash, janë gjuhë letrare. Edhe ajo është unë dhe shumë vetëm të gjuha arabe, që të bojnë 15 shekuj, më thënë të kuptohet ledzusi sot, shumë e kuptohet në 10 shekull dhe 19. Me latinistën nuk ka ndodhë kështu dhe me disa gjuhë tjera që i kam pa kalim të një për literaturë. Të shpresojmë ne, kjo ne tjetë një stimul, se të flasësh për këta libra, duhet për se cilin kjetë emision të veçantë, por kjo ne tjetë një stimulim për lexuesit që ata që duhet të lexojnë më tepër, me siguri edhe janë edhe në për libraritë të ndryshme, si këtu në Maqedoni është edhe në Kosovë. Një libër tjetër që ju keni botu në vitin 2019, e kam dhe thonë është, pa për para me është edhe një libër i titullu Dashuri dhe Qëndrejës për zgjedhje nga letërsia arabe. Pse ky titull dhe çfarë përmban ky libër? Kjo tash, unë e pata konceptu, kjo ishte për letërsinë arabe, dhe më thonë autoritetet shkencore për letërsinë. Kitë tjetërën, unë e konceptova që i tjetën nga letërsia arabe, unë qka kam përkësirë. Edhe im lodha përkësimet e mija, si ta përmendan nga viti 71 e deri tash, im lodha, sa shdu t'i botoj që qikta, po kolegët e institutit të e pa përmbajtjen, aty me të vërtet ka se poezia, dhe po edhe proza, ka dhe dashuri, po ka dhe rezistencë, ka dhe luft mrenda. Ata më propozun edhe titullin, ata ja vunë se unë nuk kam qenë për këtë titull, nësë ashtë kjo ka qenë për letërsinë, kjo dhe tjetë nga letërsia. Edhe ata, edhe ta shumë kërë e hallash, në dore, ditë me që do është dhe me respektu. Ata e unë titullin edhe dashuri, edhe qëndres. Po përmban një 30 autor arab. Të në autor të ndryshëm që kanë shumë për letërsi. Po të ndryshëm, janë 30 autor. Janë poet, janë një 20 poezis, një 10 janë të prozës, edhe në kove të ndryshme. Sepse unë kur kam fillu të bëj libra atërë më 71-shin. Kam fillu në një farë mënyrë edhe të tregoj opinionit rreth meje, që letërsia arabe, unë kësha studiu letërsinë, që unë e letërsinë arabe edhe turke, po dusha me tregu që letërsia arabe se qërte drejta unë në atë fillim, nuk e kam pas këtë vetë djetë tashë që e kam. Por vonë e kam kuptu që mirë kam qëllu, si pa i kam qëllu mirë. Se Fajkonica në vitin 1924 ka përkthy 1001 net, edhe thot du të përktheni letërsi. Letërsia Shqipe bila shprehet kështu, ka nevoj thot për dy gjërë, një të kryojnë vetë shqiptarët, të botuin gjonat që i konceptuin, qa që sa din të botuin, dy, do të thot përktheni. A i ka përkthy 1001 net, pjesërisht edhe i ka botu atëherë. Unë atërë se komitit që ta dhe njëshin këta. Po unë kam fillu një farë mënyrë që asisoj, që ka nevoj opinioni shqiptar, unë atër i kam pas kry studimet gati, që ata që du në studiojnë, le din qka ka letërsia arabe. Edhe ashtu i kam fillu, është aty kohët nuk i kam zjedhë fort, kam zjedhë qka kam gjithë, se nuk kam pas mundësi që ta përmene një prej aty në mëngesave ka qenë edhe ajo që i thashon, s'kemi pas literatur, s'kemi qenë të furnizu, po kam qenë një gazet, kam qenë një revist, kam qenë ndë një liber, se ka qenë heret, nuk kemi pas të lidhje si kemi tash, edhe mund që kam ka pëlqy, e kam përkëthy, e kam botu, ka qenë proz, ka qenë poezi, me dramat nuk jem marrë, se drama është pak ma vonë, edhe ta rap të është si ma vonë, edhe ajo ka qëtër, e poezia dhe proza janë që këtu tash unim lodha, jo kretë që është e treta, se kam pas përkëthy edhe prozë për fëmi. Mirë por redaksia nuk ishte e mendimit, nuk ka nevoj redaksia, a e prozë, letërsia për fëmi, thëmë e hymë këtu nuk bon, ane, a e letë mbetet, në që se i dhjenë rendi, unë mund t'i përtoj gjitha si përkëthimet e mija. Tash ma pak përkëthi, tash nuk merrem shumë ato, se edhe koha i ka dë rrugët vetat. E që ato tash që ka i kam gjujtë atëherë në për ata, ata kanë bini tash në prata harë, unë i kam bjellë, atër kanë bjellë në mbëdhe, dhe në ku u bënë qka sa u bënë. E thonë, u kërë diqka. O kërë, po tash se
Kur e mbjell edhe sa prashit e saj ma në kamut në përdoz të avadisis nuk i shef kush. Pa. Po kur vjen... Korrit edhe dhe korrit edhe dhe shef për qitë. Po kjo tash që ku deshti, deshti zote që edhe unë e mrina ta shof edhe opinioni tash i kam një vend. I kam një vend. Profesor, a mund të flinti pak rrët dhe një fjallori që lexuesit për herë të parë patën rastin që ta shofin dhe ta kenë në duarë në vitin 2019 edhe këtë liber, një karakteristikë që unë e lexoj në fjallor është për të gjithë. Pse për të gjithë? Po për të gjithë, se kjo është fjallor si arabisht edhe është për të gjithë. Për shkak se ne tash kemi orientalistika ka bon punë në vete, ka bon si, si sistemi studimeve. Mirë po dhe jashtë orientalistikës Kosovës, kanë punu njerëzit edhe jashtë kësaj. Du t'i përmendim që kemi fjallor të gjuhës arabe, arabisht shqip. Kemi fjallor edhe shqip arabisht. Ashtë në botim në Tiran, mirë po kemi ma dhe botim edhe në Prishtin, fjallor shqip arabisht e ka bon studenti jemi. Edhe qëtër kolegë që nuk ka qenë studenti jemi, po ashtë nga ati qëtë qashtu dhe ka botu fjallor arabisht shqip. Por kanë qenë fjallor të nivellit që mund të përdorin ata që din të lexojnë shkrimin arab. Ky tash që i thëmë për të gjithë, e kam theksu për të gjithë, sepse është shqip arabisht për ata që nuk din alfabetin arab. Kjo ka në sistemin e gjusis, ka transkriptimi. Edhe unë jam mbështet një dy modele që i kam përdorë, kam pa modele kështu të bide turqisht, rusisht kam pas një fjallor që ma shumë më orientoj. Me transkriptim, fjallet arabe i kam transkriptuar dhe me shkronja të shqipes, edhe një farë mënyre teknikisht e kemi përshtat që ai që nuk din shkrimin arab, shërbehet me atë edhe mund të merret vesh. Me një farë, si me thonë kështu, me një farë kujdesi, se ka disa specifika që me vështirësi nuk mund është ti imitojsh, me vështirësi mund është ti afresh. Edhe e qujta që kjo është për të gjithë, është shqip arabisht. Për nevoja ma të ngushta, kështu nevoja konkrete, nuk është fjallor i madh, pra fjallor të mëdhej kemi. Edhe botimi i Tiranës, edhe botimi i Prishtinës, dy herë është botu ky botimi i Prishtinës, do të thonë fjallor e kjo është për gjithë, ajo është për një farë mënyre për profesionalistë. Me cilin keni bashkëpunuar për këtë fjallor profesor? Fjallor ne kemi bënë me zotri Faredini. Faredini e Bibi. Ishtë dekan i fakultetit. Ishtë dekan i fakultetit të shkencë e islam. Bile, i kam një borç, të dhe përmendi të arse, për të mësisht e që këj Faredini, unë këtë kam majtë 20 vjetë në sirë të hartë. Edhe këtë ka qenë funa teknikës. Unë e bona këtë në vitin 2001-2002, në zorë unë matë përmendimin tim atë konceptin që i kisha të mbështet të fjallori shqip frëngjisht, po për nevojat arabishtes mu ma pak në të uashtë. Se vetat kokona ka një fjallor shumë përshtatshëm, shumë mirë për shqiptarët që nuk e din, duhet të mësojnë frëngjisht fjallor, shqip frëngjisht, por është më e madhe. Unë atë sistem të ati e bona shqip arabisht, e bona unë në atë kohë qatë sa munda, po kompjuter jë. Edhe për arsye teknike, më ndekur, duhet të me regullu punën e shkrimit arab, nuk kisha mundësi, edhe rrethi kolegët aty nuk kishin mundësi se edhe programet e kompjuterit nuk kanë qenë, 2000 ishin si tash. Po, Andrish, kanë po, si normalisht e si kur e fut sistem arabiste, nuk e provova ata, nuk më shkon të hiqë kurqy se më ndronë të mi qimë të tekstet ndryshme, nuk di shumë ma mire e lash. Me Faredin e Bibin, që unë jam mirë njohës, kur e bisetum këtë punë, dhe lema këtë punë, dhe e bëj unë, dhe e bëjni. Kjo, ta që është e drejta, ka zgjat një dy vjetë. Se a e kishte pak probleme, po e boni, sa e kishte një ori dhe i dinte ata sisteme. E kemi punu bashkë, të pak të në qyksu sa i bjen kjo. Unë pa pëlqimi në ati të pliot, ja kam vuhë emnin bashkëpartor, se thë nuk kam dhe nuk duhet të unë tjem. Të rëgjëti, do të qirë se kjo met. Kjo ka qenë që me Faredinin e kemi punu, unë atë punën time, edhe pak e kem sëru në mandejon me Faredinin ka dhe do ka fjallë të cilat nuk isha para pa ma heret. E parë që janë transishme, bashkërisht e kemi bërë dhe
tash që u bën edhe ky që jetë për duart të po 20 vjetë më atje për mund të bëj se nga 2000 ishte tamam 20 vjet. Po. Dhe thonë tash kanë mundësi ata që duan të mësuen fjalë të ndryshme arabe, edhe ata që nuk i dinë alfabetin arab, mund të komunikojnë, mund të shërbehen. Mund të shërbehen. Unë kam pa që mund të shërbehen, ndërsa unë kam pa fjalor tjerë që me transkriptim. Kam pa fjalor të transkriptu të shqipes, serbisht edhe rusisht. Edhe ata që nuk e din mirë, këtë shumë afer e bitë me transkriptimin, i afrohet edhe mund të merret, vesh mund të vejet lidhje. Ajo ka qenë edhe qëllimi kur e kam fillu, edhe që ashtu e kam përfundu, pak ka ndryshu ajo, aq ka qenë e para pa. Profesor, me që edhe kohë nuk të premton, do të që dash që pak të ndalim e kje libri i fundit për 2019 që ju keni bosh në detin e brengave. Qëfar është qëllimi i titullit në detin? Po kjo tash është poezi, si ti them një farë mënyre të pa shumë kush, ose nuk po thonë gjithë, po shumë kush ka lënë për këtë farë fazën time. Kur është një farë kohë që është kur ka kohë, kur ka ndjenja, ngucin, ka nëzitje, shkërun t'i qka, bon t'i qka, dikush i rrun, dikush nuk i rrun. Unë i kam pasë rrujt, disa i kam pëtu, po jo me emën timin, o pak kam pëtu. Prej viteve të heshme, edhe kur më randër men mu, i kisha rujtun ata, edhe më randër men të shajt të provoj një mik, një dashan mirë të letërsis, që merët me letërsi, le t'i vlerësoj, ja dhe asha ti, thash, a i shikon këta, më i kam pas në maqinit të shkrume, që i kam pas mundësio. Kur ja dhe asha ti, a i mas i pa, ata mas një ko, më thirë, dhe jekta do t'i bëtësh. Por thashtë ja i vlerësove këta, pa thonë të jam të tregu që duhet t'i bëtërshë. Edhe në madha ajë muat, ku finin, për i qiktu dhe i qiktu. Se t'ashtu jënë, thot 62-78. Unë kam bëtu dhe ma 78-es pak. Bile, i kam disat vitit 2000. Jo 2000, po në të vërtet 99. A i la për jashtë ata. Jo në poezi personale që ju këni shumët. Poezit e mija jenë ata. Shani nga vetja ju. Po, tashë në momente ndryshme që i thashun e nëzisin ka një mëzdurim që së më në duroj i gra poezi. Të ushë për e ata shumë së të shkurt. Në poezi mund të athush, në i tërsi mund të athush. Kështu nuk mund të athush kështu ndryshe. Edhe një fra mënyre e kam thonë, aj e ka gjithë atje tash kur më thamë, më kështu do tjetë, po thërëm, prit pak të mendohem, të s'ke që ka mendohë, është, atë që në poezitë, po është e ka gjithë e bashkë kitë kështu, dhe të brengash. Thërë shumë tash, po ti ku e gjithë, thërë, e, është të mrena kjo. Këtu thë më supre këti, ljema mu, edhe aja vu titullin, unë e ndigjova që është e drejta, thash, shiko, qësh e ka lënë ti ma në fund të ta baj. Po, ki lënë, thash, për jashtë një, dy, tri, katër, kur i të regova, thë jë, katër jë, thë për ty, thë bënë me, dy mi mori dy, dy jë, thë se nuk hymë këtu, ka lëshin masë 78-ës. Edhe bashkëpunimi me zëtëri jë në Svetaj, edhe figuran aty, a je vlerësoj, unë insistoj, a insistoj edhe unë përpoqa dhe e pëtova, po ka qatë përmbajtjën e atyre viteve, 62, 63, 64, më ndi vitet 80, 90, a e të 90 s'nuk më mori a e këndi, po dherin vitet 80 i ka përfshin, se ati i boni përshtypje, unë në tisa poezi kam shkryt edhe vendin, edhe a e tha, mu më duke të shumë më rëndësi kjo, kam pas një poezi për Palestinën, e ta poetët që meren me poezi edhe analistët, i zbërthejnë ndryshe, po kur i zbërthejnë ata, binë ata vale që ja kam mëndu unë. Se ashtu shkon poezia, është ashtu edhe, a i vlerësoj, u botun, dhe të vërtet, a i insistoj, unë përpoqa më ndaj, i botun edhe, edhe kjo është në dur të lexuesve sot, se cili jemi. Mund të gjojnë për librarit ndryshme? Mundën, unë në Prishtinë kam njënë në 2-3 vende, kam njënë edhe në Tetovë, kam njënë edhe në Kërqovë, në vene qira s'kam rri, po në qita vene kam njënë. Mund t'i kërkujnë, mund t'i gjenjë, edhe mund t'i shpizohjnë. Ka fundi i bisedes, dëmë kështë dasht edhe një pyqe të fundit, rreth aspektet e financiare, sa u kanë dihmu, me që ta shë Ministri e Kulturës e Komunat të ndryshme, dihmu e përbotime, ju, sa e një balafaqurë, se me që
e shkrujtme është njëra anë, po aspekti financiar është tjetra që e obligon njëri për ta bërë botimin, botimet nuk bëhen pa para. Edhe kjo nuk ka shku fort lehtë, nuk ka shku fort lehtë, unë pak burime kam shpesua, ashtu, që është e drejta tash dasha mirët, do të fillojnë vitin 92, sa atëherë, se unë temë vitin 90, natërishë ka shku puna, që të zingjirë ka qenë. Ata që i ka botu i lindja, i ka botu ata ka qenë, më s'kam pas punë me botime. Flasim arabisht kërë, po më s'kam pas punë. Kërë botu përcimi Kur'anit në fillim, më s'kam pas punë. Sëm i frashve, s'kam pas punë, ka po i lindja ata punë. Edhe tekstin në universitetit për gjuhë arabë, më s'kam pas punë. Po mas vitit 90, ta shumë është e njërë të situata se si u kriju, unë desha të vazhdoj. Edhe kur vazhdova, një farë mënyre kam përdur dashamirët. Ta është dikun në për do libra figura. Në për disa nuk figuron, se nuk dojshin ata me figuru, që kusha ka financu. Edhe unë dikur ja vuna asaj, mas le 2-3 botime, ja vuna të thaj bëmirësi kolektiv. Edhe jam botu me bëmirësin kolektiv. Bëmirësia kolektive në kuptor. Një shok, një dasham mirë, 5, një qitër, një qinë, me frangat Zvicrës, me markat Gjermanis, atër, më është botu libri. Edhe kam vazhdu, bëndë dikur një farë mënyre, në kohët fundit, unë vetë nuk kam mundësi të financoj botime, po të është fati është që eksisoj që në fëmijët e mi kanë sti pare të kanë botu. Po, nuk du në figuruhe që cilin liber, qëra burime nuk kam përtor, dikon që kam kërku, unë kam prek, me në zërën të një plëtsim, sepse në kësaj rrugë që jam nisë kam edhe diçka rrugës me vazhdu. Edhe në qëfë se delë, Preshitjeve nuk ka, se pak blehet, libri pak blehet këtu. Burime tjera, unë tash edhe aty në dashamirë dhe kur kom marrë herën e parë që kam botu librin, kanë thënë, e ja prapë nuk vinë. Se e kam mendu që nuk e ka, por shveç ky. Po një ka botu një, tjetër një tjetër, është një fanë ndihme ajo që unë e kam botu me atë bëmirësin kolektive, ashtu ka shkua ajo tëri këtu. Këtu të që si në shkoj nuk e di, unë mund paracitem. Kam kështu shprejës që këtu paracitem, kështu disa borimeve, që kanë mundësi, po institucionale, që i kanë funksion shërbimet, sepse ma heret kanë pas, po nuk kanë qenë atë funksionin që duhet, tash aty unë nuk një t'i vlerësoj si silën ata, po i kanë dhe kandare, i kanë edhe ata. Unë dhe për një farë reviste kam kërku mjetë e dyherë, nuk kam fitu, se fillove revistën e studimeve të orientale, ajo tash vazhdoj. Po unë me mzi i bon atë ty numrat, të tretin e bon një studenti jemi, se mbet, Ministri e Kulturës nuk mi financoj asë një në heqë, edhe unë, se në qimë një farë mënyrë, nuk u dorzova kretë, po si nga thane e frenova vetë, thash këtu më nuk përkoj. Qa të këtë mundësi tjera? Ashtu ka shkua, jo ka shku të rektu, si ka shku unë, edhe kështu jam e knaqë, ka mundësi edhe ma mirë, dërë zotit, po ma të dhe më hajqë, dërë zotit, po ma të dhe më hajqë. Vesër veti, unë ju farimderoj për konë që nda që erdhët në studion tonë, në dhatë disa spjegime rreth tyve botimeve, me ndemi të nderuar me pjesmarin e juaj në televizionin Pollok dhe në televizionin Uskana, shpresojmë që do të shifëm edhe për botimet të tjera me që thasë se ju edhe do të vazhdojnë me botimet. Edhe ju me falenderës që e hapët derën, edhe në të shtë edhe kemi hyu dikun që nuk në kanë pas që fort qërët tona, po në realiteti është kjo që edhe e thamë. Edhe ti hyu në në fillim, mund të në të shtë pa, po si do që tjetë, unë ju falenderoj. Që unë i kam shprej dhe ma heret edhe për mes të gitarës të uj, po edhe në disa dritare tjera kështu, po ma shkurt ka qenë, ju e kini hap ma shumë derë, më në falin derës, e të zotje dhe shifim i edhe vazhdojmë, natyrisht një punën tonë, se cili punën e vete, në fund, dhe mirë për të qithë, i falin derës. Zotje, që dhe shëndet dhe sa ma të mërët kemi edhe librat të tjerë që të lezohem nga ju shikojës të respektuar, ishte me në akademik Feti Mediu, me të cilin biseduam për botimet e ndryshme që
ka pas gjatë kohës që nuk janë të pakta në numër, e përsëris edhe në edhe një gjatë mbi 40 botime që figurojnë, do e thonë, me emrin e akademik fetim e dytë që ju si lexues edhe i keni lexuar disa prej tyre dhe disa të tjera mund që ti gjeni në për librarit e ndryshme këtu në Teto, Gostivar, Kërshov, që ti lexoni. Ju falënderit për vëmendjen me të cilën na ndoqët dhe miru bafshim në bisedat e arshme me musafir të tjerë.